bisedë me mjekun, duke u përshëndetur dhe i uruar mirëseardhje në programin ton, padyshim me doktorin Petrit Lekën. Petrit, përshëndetje doktor dhe mirëseerdhe në programin ton, ku natyrisht gjen tema shumë interesante, duke u përshtatur stinës, kohës, dëgjuesve, gjithmonë në vëmendje të tyre. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Dhe ju falenderojmë për ftesat që na bëni. Sot me do të flasim për trombozën. Ma kanë kërkuar që më kanë bërë pyetje për të dhe mendoj se është një problem i cili në shkallë të ndryshme që ka dhe problemet që ka, mendojmë që të diskutojmë. Do jetë temë interesante, padyshim doktor. Doktor, fillimisht do ta nisim në fakt se ç'kuptojmë me trombozë. Nga funksionet kryesore që mbajnë gjallë jetën e njeriut, është dhe qarkullimi i gjakut. Organet që realizojnë këtë funksion, që është nga funksionet kryesore të jetës, përbën atë që quhet sistemi i qarkullimit të gjakut. Dhe në të bën pjesë zemra dhe enët e gjakut. Enët e gjakut ndahen sipas qarkullimit arterial dhe venos. Formimi i disa plakave që quhen tromb në enët e gjakut, në varësi të madhësisë së tyre, përbën atë fenomen që quhet trombozë. Kur një enë gjaku e kemi vënë të gjithë dëmtohet, del gjak. Vetë organizmi tenton ta blokojë këtë rrjedhje gjaku. Dhe kjo rrjedhje gjaku arrihet në formimin nëpërmjet trombociteve, janë disa plagëza që ka gjaku, dhe fibrinës plus murit e enës, dhe formohet një koagul quhet, një kokriz e vogël, e cila e ngjit vendin e dëmtuar të vazës së gjakut. Në rastin konkret, kjo quhet një koagul që ndalon rrjedhjen e gjakut jashtë. Por ka raste, si rezultati shkaqeve të ndryshme, që ky koagul formohet në enën e gjakut dhe bllokon rrjedhjen e gjakut në enën normale. Dhe ky quhet tromb. Ka lidhje, doktor, se kam dëgjuar shumë persona që thonë që kanë varixhe, natyrisht, edhe thonë që bobo bie tromboza. Kanë frikë në një tromboze, po. Tani tromboza këtu është dhe ajo. Meqense qarkullimi i gjakut është arterial, është dhe venos. Atëherë kemi edhe trombozë arteriale, kemi edhe trombozë venoze. Por ndryshimi është nga shkaqet që formojnë, nëse tromboza arteriale për shembull është e formuar nga shkëputje e një plake të zemë ateromatoze, sepse yndyrnat bashkë me kalciumin, me nga prishja e rrjedhjes normale të enës të gjakut në enën e gjakut, nga humbja e elasticitetit të enës gjakut, nga tensioni arterial i rritur, të gjitha këto bëjnë të mundur që të prishet rrjedhja laminare i themeleve eritrociteve. Ajo ndalon në një plak të formuar ose shkëputja e një plake, aty bashkohen dhe të tjera dhe kthehen një koagul në një tromb. Kjo quhet trombozë arteriale. Pyetja e për personave që kanë varice, domethënë për po, ndërsa tek varicet ndodh një njëti fenomen, formimi një masë të vogël, ta themi, por kjo vjen si rezultat tek varicet, ndodh nga qëndrimi i gjakut, nga që është prishur sistemi valvular që e kthen gjakun në zemër. Sepse sistemi venos ka një tjetër, meqense gjaku arterial lëviz në sajt fuqis pomp që ka zemra për ta hedhur në qarkullim, gjaku venos tani ngjitet për në zemër si rezultat i fuqis thithse të presionit që krijohet negativ, dhe për të mos lejuar ngeljen e gjakut në anësi, enët e gjakut të anësive të poshme janë me disa valvula që gjaku ngjitet dhe ngelet, jo të ngelet aty. Pra elasticiteti i mureve dhe valvulat bën që gjaku të ngjitet. Nëse krijohet një staz, për shembull, nga një bllokim i një trombi, një vene të thellë, ndoshta ato variçet që shikojmë neve që bën të thyshme, tortuoze i themi, të dala shumë. Të dala shumë dhe duket se ka ngrumbullim gjaku, do të papas. Këto sigurisht hemoroidet është e njëjta gjë, përbën një predispozit të formimin edhe një trombi, i cili po të vihet në lëvizje, të futet në qarkullimin venos nga ajo në zemër. Në përmjet qarkullimit arterial tani mund të bëjnë një tromboz në një organ tjetër si në tru, në veshka, në mushkëri, dhe si mbas vëndit ku zhvillohet tromboza, merë dhe emrin.
Për shembull, tromboza arteriale e trurit shfaqet me dy forma, me insultin hemoragjik ose me trombozën ishemike. Kur bllokohet jerin gjaku, nuk shkon gjak sa duhet në endin trunor, ndodh ishemia deri tek nekroza. Kur shkon këtë tromb në mushkëri, ndodh tromboembolia pulmonare. Se nga momenti i formimit të trombit, në kohën që ai fillon lëvizni gjak, quhet emboli, lëviz. Dhe depozitimi i këtij trombi në një enë të gjakut të mushkërive çon infarktin e mushkërisë. Në një enë të zemrës çon infarktin e zemrës. Në një enë të zorve çon infarktin intestinal. Të gjithë infarktet në varësi të enës së gjakut të bllokuar nga trombi, që nën kupton madhësinë e zonës së infarktit, kjo ka të bëjë pasaj dhe me jetën. Sa më madhe ena e dëmtuar, aq më madh rreziku për të humbur jetën. Duke derisa të kalojmë tek shkaqet e trombozës, sot po flasim pikërisht për trombozën. Doktori shpjegoi se çfarë kuptojmë me trombozë, por edhe për shkaqet gjithashtu, apo ja doktor. Pra, në varësi asaj që tham, klasifikimi arterial dhe venoz, ka dhe shkaqet përkatës. Dhe nga shkaqet kryesore të një procesi trombotik është mos kurimi i hipertensionit, tensionit lart. Tensioni arterial, i cili vjen me moshën sigurisht, që nën kupton konsumin ose humbjen e elasticitetit të enëve të gjakut. Si rezultat i humbjes, ndodhin zgjerime të ndryshme të enëve të gjakut, ose mundësi për krijimin e një koaguli që kthehet tromb, trombi në emboli dhe çon në, pra, shkaku i parë. Tjetër një shkak mund të jenë sëmundjet e zemrës, çrregullimi i ritmit të zemrës. Ajo që themi në fibrilacioni atrial, ka, duke çrregulluar rrjedhjen normale të gjakut, krijon mundësi që në zemër të krijojnë trombe të vogla, të cilat lëvizin dhe bashkohen si orteku i dëborës trombet, derisa çojnë në bllokimin e një ene. Aty ku enët janë më të vogla dhe bllokohet nga një tromb, aty çfaqet që nga një hemoragji në sy, që i themi neve, retinale, edhe ajo përbën një proces tromboze, që është shprehur tek diabetikët, tek këta me çrregullime, qoftë mos mikimi të mirë të tensionit, apo dhe me thjesht me higjienën e syrit, por krijon mundësi të krijimi të trombe dhe në varësi të enës tham. Atë ku ka rëndësi kjo? Ka rëndësi që çdo njeri me moshën 40 vjeç është mirë ta kontrolloj tensionin e vet. Gjë e parë që mund të bëj një njeri për trut shëndetin e tij është mas tensionin mbi 40 vjeç. Dhe jo me mendimin që jam mirë, s'ndjej dhimbje dhe nuk e mat, sepse në shumë raste organizmi adaptohet me rritjen e nivelit të tensionit. Përshtatet. Dhe ne gjejmë njerëz që janë me 18 dhe s'kan asnjë shqetësim. Ç'është drejt. Në të kundërt, kur fillojnë mjekimin, fillojnë të kenë dhimbje koke. Edhe e neglizhojnë mjekimin pastaj. Por e keqja e hipertensionit tham krijon premisën për shkëputjen e një plake që mosha tek ata që kanë dhe yndyrë të larta në gjakë ka krijuar dhe krijon koagulin, krijon trombin. Apo thjesht tensioni i muskulaturës që ka humbur elasticitetin. Po kështu tek të sëmurët që vujnë nga tiroidia, ka shumë njerëz të cilët e pranojnë ekzistencën qoftë të gushës së rritur apo të nyjeve që themin e venoduse dhe nuk kërkojnë ndihmë në dorë. Por një prodhim i shtuar i tiroksinës nga tiroidia, i hormonit tiroides, ngacmon zemrën dhe nga ndërlikimet kryesore që jep është çrregullimi i ritmit të zemrës. Vetë çrregullimi i ritmit të zemrës pastaj me origjinë pra fibrilacionin e ardhur nga tiroidia, kjo bëhet premisë për krijimin e një trombi. Dhe në shumë raste këto njerëz vetëm se kur pësojnë paralizën e gjysmës trupit ose të anësis që çon deri në gangren, deri në prerjen e arsive të trupit nga një trombozë e ardhur, trombozë arteriale e ardhur së rezultati fibrilacionin të shkaktuar nga tiroidia. Po kështu janë ca sëmundje tjera që janë sëmundjet e kolagenit, të cilat çrregullojnë sipërfaqen e brendshme endotelin të enëve të gjakut. Edhe këto bëhen shkak për të dhënë tromboza. Por nga studimet që janë bërë, del që kohët e fundit vihet re shpesh aksidenti vaskular te gratë e ardhur me çrregullimet
hormonale të tyre mbas menopauzës, stresit, ngarkesës familjare që kanë, mos kujdesit ndaj shëndetit për mjekimin e tensionit, përdorimi kripës në ushqim, mos zbatimi bioritmit të jetës, si kemi thënë, gjumë dhe fjetje, pushim dhe punë, çlodhje dhe aktivitet. Të gjitha këto, stresi, bëjnë që mos mjekimi dur i hipertensionit i ndyrnëve në gjakun e njeriut, dhe ato bëjnë shkak në elementet e formimit të trombit, çon në aksidente vaskulare, që janë rezultati i trombozës cerebrale. Pra, gjithçka është lidhur me mënyrën e jetesës. Ky është shkaku kryesor i sëmundshmërisë, por sidomos i sëmundjeve të lidhura me trombozën, që sot përbëjnë dhe shkakun kryesor të vdekshmërisë. Shkak i parë, sot llogaritet vdekshmëria e ardhur nga aksidentet vaskulare të zemrës dhe të trurit. Trurit, po. Qoftë hemorragjia cerebrale apo ishemia apo infarkti i zemrës. Me gjithë rezultatet e mëdha që ka arritur mjekësia në drejtim të ekzaminimit dhe të ndërhyrjes kirurgjikale, rëndësi të madhe ka trajtimi i shkakut që çon, sepse mund të bësh koronarografin, bypassin, por do të garantosh lëvizshmërinë normale të gjakut, elasticitetin e enëve të gjakut, mbrojtjen nga hiperlipidemia ose yndyrnat e larta, nga mbipesha. Vetë mbipesha krijon staz, që rregullon qarkullimin e gjakut. Qëndrimi i gjakut krijon mundësinë e krijimit të trombeve. Trombet shojnë në tromboz, po kështu në shumë raste dhe frakturat. Dihet që kocka gjatë frakturimit mund të shkëputen dhe pjesë të vogla kockore, por dhe yndyrna që ka kocka. Të gjitha këto futen në qarkullim dhe japin një emboli yndyrore i thevinave ose kockore. Dhe vëmë re që mbas traumave, aksidenteve, qofshin dhe ato automobilistike, një nga ndërlikimet janë dhe trombozat e ndryshme se rezultat i frakturave, sidomos të anësive dhe të shtyllës kurrizore. Po kështu tromboza vjen edhe gjatë sëmundjeve malinje. Kanceri i pankreasit për shembull, një nga ndërlikimet kryesore që ka trombozën e enëve të gjakut të barkut. Dhe në kushtet e një ecurie normale, me njerë i sëmurë me një kancer pankreasi, pëson një dhimbje të fortë të barkut, fortësim, dalin jashtë me melen, që të bën të mendosh sepse ka ndodhur një trombozë arterjes mezenteriale i themi, ose arterjeve që furnizojnë me oksigjen sistemin e tretjes. Pra, shkaqet ndahen në shkaqe organike, të ardhura nga sëmundje të tjera, por edhe nga shkaqe të lidhura me mënyrën e jetesës. Po, trajtimi që mund të bëjë doktor trombozës, cili është? Tani, edhe njerë si në të gjitha gjërat, zbatohet gjithmonë parimi lash që thua të shmëlet të parandalosh sëmundjen, se sa të kurosh atë. Dhe në parandalimin e trombozave, ka dy drejtime. Një, mënyra e jetesës, që kemi thënë jeta aktive, me ushtrime, në air të pastër, me ushqimin e duhur, me lëngjet e duhura, që mos shojë trupin dehidrim, dhe mbrojtja nga trombozat tani tek të sëmur me sëmundje të veçantë. Për shembull, ne kemi mirë i sëmundjeve bazë që përbëjnë premis për zhvillimin e trombozave. Për shembull, sot përdoret me shumicë aspirina. Shumë drejt për hollin gjakut. Aspirina 0,300 mg dhe quhet faktori qartësues i plazmës, e cila pihet në mbrëmje, një tabletë e vogël është, merret rregullisht tek ata që kanë premis, për shembull një sëmur që ka kaluar infarkt, ose ka probleme të dhimbjeve të gjoksit, që është në moshën mbi 60 vjeç, që ka tension të lartë, që ka çrregullime të ritmit, është më e thjeshta nga medikamentet. Ndërsa për sa i përket tani mjekësisë natyrale, një kombinim ideal i shkëlqyer është kombinimi i aloe verës me ekstrakt hithre, kombinimi i saj që ka tre përbërës kryesor: aloe verën, ekstraktin e hithrës dhe mjaltin. Të treja bashkë të kombinuara rrisin si elasticitetin e enëve të gjakut, ashtu dhe rrjedhshmërinë normale të gjakut, dhe e parandalojnë mundësinë e zhvillimit të trombit apo të koagulit.
dhe eksperienca ka vërtetuar që njerëzit që e përdorin këtë në mënyrë të rregullt janë të mbrojtur nga zhvillimi këtyre ndërlikimeve. Po kështu ka dhe bim të tjera, hudhra. Hudhra ka dy funksione kryesore: ul përqindjen e yndyrnave dhe tensionin arterial. Po kështu ndikim të mirë ka murizi. Bile ka është një preparat gjerman natural i cilit ka kombinuara hudhrën me gjithë murizin në kapsula. Plus këto sinamoni, të cilat duke reguluar tensionin përqindjen e yndyrnave ndikojnë dhe në ruajtjen e elasticitetit të gjakut. Çaji jeshil shumë i përdorshëm. Vaj i farave të kungullit është mjaft i mirë për arsye se jo vetëm që bën pastrimin nga parazitë të zorve, sepse shumica e sëmundjeve kanë fillimin në zor, në të njëjtën kohë ul përqindjen e yndyrnave në gjak dhe ruan masën muskulare. Edhe këto janë faktorë që ndikojnë. Omega 3 edhe pa, këto ndikojnë. Resveratroli është një tjetër e ardhur nga rushi. Vaj farave të rushit shumë shumë mirë në parandalimin e ose në ruajtjen e një qarkullimi të gjakut të shëndetshëm. Duke rrit sistemin në qarkullimit gjakut të shëndetshëm, evitojnë premisat që çojnë në formimin e koagulave apo të trombeve dhe ruajnë vitalitetin e jetës. Futen në faktorët anti-aging kundra moshës, vaj farave të shegës, po vetë shega, lëngu i shegës. Të gjitha këto të përdorura në mënyrë të përditshme realizojnë parandalimin e këtyre. Lakra e bardhë, e cila duke ndikuar në pastrimin e mëlçisë, ndikon sepse dihet që mëlçia vërtet që i bie i treti nga radha si organ, por me atë që ka prodhon mëlçia, me atë laborator që bën mëlçia, ruhet dhe zemra dhe truri. Lakra ka ndikim në pastrimin e mëlçisë. Lëngu i mollës, molla. Pra, duke i parë në tërësi këto dhe prime, mund të garantojmë një shëndet të mirë. Ndërsa në rastin kur është zhvilluar tromboza, atëherë kërkon ndërhyrje të specializuar mjekësore. Vetvetiu një trombozë cerebrale i smuri bie në gjendje koma dhe incidenca e vdekshmërisë shumë e lartë. Pra kërkon me njerë ndërhyrje të menjeshme mjekësore në ulljen e presionit në tru dhe të kërën mundësi të bjerë edeme e trurit, të rivendoset qarkullimi kolateral dhe pra ta që kanë mundësi jetojnë, vazhdojnë jetën. Por shumica e njerëzve që bëjnë hemoragji cerebrale apo infarkt të gjerë kanë dhe vdekshmëri të lartë. Doktor, me qenë se jemi edhe drejt minutave të fundit, në sigurohet tromboza? Atëherë ne e thamë parandalimin, kurimin natural dhe vazhdimësia pasaj e mjekimit të një tromboze. Edhe këtu ka dy rrashëse të sëmurët post-trombotik, të cilët ngelen zakonisht me paralizat të ndryshme ose katër anësive ose gjysmës trupit. Këtu merren si të madhe tani kujdesi, që është dhe kujdes i specializuar, po dhe kujdes i përgjithshëm. Që fillon që nga rregullimi në shtrat, ndryshimi i pozicionit, lëvizja e anësive, se vetëm qëndrimi i palëvizjes në shtrat përbën dhaji probleme. Atëherë pra, që nga mënyra e kërkon një ndërtim të ri tash të mënyrës së jetesës të personat që janë post-trombotik. Dhe nga mjekimet që përdoren janë mjekimet antikoagulanti, themeleve, janë disa grupe të cila përshkruen nga specialisti në varsi të përcaktimit të kohëve të koagulimit të gjakut, të nivelit protrombinës, por këto merren në mënyrë të rregullt në kontrollin e mjekut specialist. Pra kërkojnë mjekimin të vazhdueshëm të pandërprerë. Dhe këto masat e kujdesit që thamë, që nga gjimnastika respiratore, jo, masazhi, fizioterapia ka të bëjë shumë, përdorimi lëngjeve, përdorimi në shtrat që mos bëjmë dekubituese këta të sëmurë, ose të sëmurët, pra këtu synohet të mos ripërsëritet një tromboz dhe të ruhet gjendja për të rifituar aftësitë e humbura dhe fizike nga tromboza e kaluar. Por gjithmonë kërkojnë mjekim të specializuar të personave, të doktorëve që merren
konkretisht me mjekimin e Edin Sëmuri, që ka ngel gjallë mbas një trombozë. Dekor, doktor, unë falenderoj për zemërsisht, duke ju lënë takim sërisht, duke folur për tema nga më të ndryshmet, por gjithashtu duke bashkëbiseduar edhe për problemet që ju mund të keni. Doktor Petrit Leka ishte me ne sot në studio, duke falenderuar, doktor, falenderit shumë, shërim të shpejt për gjithë ata që janë të sëmur dhe natyrisht lajme shumë të mira dhe një shëndet të plot ju urojmë gjithë, apo ja? Faleminderit dhe juve, dhe atyre që janë të shëndetshëm, ju kujtojmë si të ruan, por dhe për kujdesin që duhet treguar ndaj këtyre sëmurve që kam suar tromboz, janë të sëmur të veçantë, me vojtje shumë, që kërkojnë kujdes të vazhdueshëm. Faleminderit. Faleminderit dhe juve dhe natyrisht miq të dashur, ne dëgjohemi sërish në të tjera programe. Bashkë dëgjohemi sërish, duke ju uruar vërtet një ditë sa më të mbarë.